Udhëheqësit e Izraelit janë zotuar se do ta zhdukin grupin ekstremist palestines Hamas nga faqa e dheut dhe se Gaza që kontrollohet prej tij nuk do të kthehet më kurrë në atë që ka qenë. Por sa reale janë këto ambicie? Shikues të nderuar, përshëndetje, mirë se vini në edicionin e ri të ekspozes. Unë jam Valona Tela. Në ditën kur Hamasi, grupi i shpallur terrorist nga Shtetet e Bashkuara dhe fuqitë të tjera, ka kryer sulmin më vdekjeprurës kundër Izraelit, kryeministri i këtij vendi Benjamin Netanyahu është zotuar se do të vrasë secilin antar të tij. Nga 7 tetori ai ka përstritur vazhdimisht se vrasësit e Hamasit nuk do të kenë ku të fshihen. אנחנו נגיע ונחסל את החמאס ונחזיר את החטופים שלנו. אלה שתי משימות קדושות. Me sulmen nga ajri dhe pastaj nga toka, Izraeli ka nisur operacionin Shpatat e Hekurit në Gazë 7 javë më parë, pasi Hamasi ka sulmuar i pari teritorin e tij, duke vrarë mbi 1200 njerëz dhe duke marrë pengje mbi 200 të tjerë. Autoritetet shëndetësore në Gazë thonë se mbi 14.000 njerëz janë vrarë, prej se Izraeli ka nisur fushatën e tij kundër Hamasit. Grupi ekstremist kontrollon Gazën nga viti 2007, por fundin e sundimit të tij e duan edhe Shtetet e Bashkuara. When it comes to post-conflict governance in Gaza, a few things are clear and necessary. One, Gaza cannot be continue to be run by Hamas. That simply invites a repetition of October 7th, and Gaza used as a place from which to launch terrorist attacks. Hamasi është krijuar në vitin 1987 gjatë kryengritjes së parë palestineze kundër pushtimit të Izraelit. Grupi është zotuar se do ta azgjësojë Izraelin dhe ka qenë përgjegjës për shumë sulme vetvrasëse me bomba dhe sulme të tjera vdekjeprurëse kundër civilëve dhe ushtarëve izraelit. بسم الله الرحمن الرحيم. هذه العملية وغيرها من العمليات هي رسالة لمؤتمر القمة العربي. هذه الرسالة بتأكد Hamasi ka përkrahur gjithmonë dhunën si mjet për t'i çliruar territoret e pushtuara palestineze. Ai po ashtu ka krijuar një rrjet të madh tunelesh që kalojnë nga Gaza në Egjipt për të kontrabanduar armë, si dhe tunele sulmesh që arrin deri në Izrael. Por pas gati 50 ditësh luftë, autoritetet izraelite thonë se ushtria e tyre ka arritur të shkatrojë shumë qendra dhe kapacitetet të Hamasit të ndërtuara prej vitesh. עזה היא בסיס הטרור הגדול ביותר שבנה האדם אי פעם. כל העיר הזו היא בסיס טרור אחד גדול. מתחת לקרקע קילומטרים של מנהרות, הן מתחברות אל בתי חולים. Max Abrahams, profesor i shkencave politike në Northeastern University dhe njëherësh ekspert i sigurisë ndërkombëtare, thot për ekspozen se dobësimi i Hamasit do të ishte objektiv më real për Izraelin se sa shkatrimi i plotë i tij. Izraeli ka zhvilluar tashmë 4 luftra me Hamasin dhe çdo përpjekje për t'i ndalur sulmet e tij me raketa ka dështuar. Hamas will not be completely eradicated. There are too many members. There are too many sympathizers. There are too many supporters of Hamas, including in the West, but also within the Middle East. There are state backers. Iran backs Hamas. Turkey backs Hamas. Qatar backs Hamas. Se Hamasi është një ideologji që ka mbështetës gjetiu, e thotë edhe Hillary Kalisman, drejtore e programit për studime hebraike në Universitetin e Colorados. I think that Israel's military capacity is capable of preventing Hamas from being able to carry out an attack of this magnitude in the future. I think that is possible. I do not think it is possible to eradicate every single person who is part of the organization. Sipas vlerësimeve të disa instituteve në Perëndim, krahu ushtarak i Hamasit ka mbi 25.000 pjesëtar, ndërsa infrastruktura e tij për mirëqenie sociale numëron 80.000 deri në 90.000 antar. Sipas fjalëve të sekretarit amerikan të shtetit Antony Blinken, idetë e çoroditura të Hamasit duhet të luftohen me ide më të mira dhe me një vizion që u jep njerëzve diçka për të shpresuar. Në mungesë të kësaj, kënga e nihilizmit do të gjejë vesh për t'u dëgjuar, ka thënë Blinken. Kalisman thot për ekspozen se strategjia aktuale e Izraelit për zhdukjen e Hamasit ka
pak gjasa të funksionojë. Sipas saj, gjasat më të mëdha janë që Izraeli të prodhoj më shumë terrorist se sa të vrasë. Historically, Israel has actually generally done a disproportionate response to previous attacks, and that's been a military strategy, basically to deter future attacks. You don't respond in kind, you respond with disproportionate force. I think we are seeing that now, but I think what Israel is also doing is creating a new generation of Palestinians where what they understand of Israel is sort of fairly indiscriminate bombing in the Gaza Strip. And I think you may not end up with people joining Hamas from it, but I think you will end up with more radical groups, bent on Israel's destruction. Për të shkatruar Hamasin, Kalisman thot se Irani dhe vendet e tjera duhet ta ndërpresin mbështetjen për të. Po ashtu, thot ajo, do të duhen mjete afatgjate politike dhe sociale që i eliminojnë arsyet përse të rinjt në Gazë e ndjejnë nevojën për t'ju bashkuar organizatave si Hamasi. Alternative qëndrueshme kësaj do të ishte nisja procesit për krijimin e shtetit palestinez, thot Kalisman. Hamas's really terrible terrorist attacks have kind of brought to light is that there needs to be a political solution for Palestinians. There needs to be something with sovereignty. Some of the other options that were floated were actually more like a federation or a binational state. And I think it might be worth looking back into those options to see if there is sort of a different possibility for having, sort of a Jewish, Israeli, and Palestinian groups that have sovereignty over particular areas, and again, sort of have like a comparable economic and social living experience in that area. Because I do think that's the only way you are not going to end up with more violence in the future. Në vitin 2007, Hamasi ka marrë dhunshëm kontrollin e Gazës nga autoriteti palestinez, I cili dominohet nga lëvizja rivale Fatah dhe njihet ndërkombëtarisht. Nga ajo kohë, Izraeli ka bllokuar Gazën duke kufizuar lëvizjen e njerëzve dhe mallrave brenda dhe jashtë territorit. Për Izraelin, ky hap ka qenë I nevojshëm për ta frenuar Hamasin, por bllokada ka shkatruar ekonominë e Gazës dhe palestinezët e akuzojnë Izraelin për ndërshkim kolektiv. Me kalimin e viteve pastaj, Hamasi ka marrë mbështetjen nga vendet arabe dhe muslimane si Katari dhe Turqia, ndërsa kohëve të fundit është afruar më shumë me Iranin dhe aleatët e tij. Vetë Izraeli nuk duket se ka ndonjë plan politik për periudhën e pas luftës në Gazë. Izraeli pretendon se nuk dëshiron të qeverisë me Gazën, por Gaza do të duhet të qeveriset, dhe Izraeli nuk ka shpjeguar se si do të duket kjo enklav pas Hamasit. Max Abrahams nga Northeastern University beson se Izraeli tashpërtash është më I përqendruar në zvogëlimin e kërcënimit terrorist dhe në vetëmbrojtje, por kjo sipas tij nuk do ta zgjidh as sesi konfliktin mes palëve. It's often hard for people to acknowledge this, but the reality is that some conflicts, some problems in life don't appear to have solutions. This is true about diseases. Some stages of cancer, sadly, are uncurable. The same is true of heart disease. I do not know of a solution, or I would recommend it. I don't believe that any kind of clean solution exists, or it would have already have been reached. I don't see a political solution as feasible. I don't think that there is empirical support for this idea of a two-state solution. Ndonë se këtë javë janë dakorduar për një armëpushim të përkohshëm dhe lirimin e disa pengjeve, izraelitët janë paralajmëruar që të përgatiten për një luftë të gjatë, ndërsa një rekord prej 360.000 rezervistësh janë paraqitur tashmë në detyrë. Por janë civilet palestineze ata që paguajnë gjithmonë çmimin më të lartë për sulmet hakmarrëse në Gazë. Pyetja tani është edhe sa kohë mund ta vazhdojë Izraeli fushatën e tij kundër Hamasit, marrë parasysh presionin ndërkombëtar për një zgjidhje politike. Ajo që mund ta ndikojë po ashtu kosgjatjen dhe rezultatin e ofensivës është mënyra se si do të reagojnë mbështetësit e Hamasit. Irani ka paralajmëruar fronte të reja kundër Izraelit, por presidenti amerikan Joe Biden ka dhënë një mesazh të ashpër. Për secilin vend, për secilin organizat, për çdo që mendon të përfitojë nga kjo situatë, unë kam një fjalë: mos.
Shikues të nderuar, kjo ishte tëra për këtë edicion të Ekspozes. Për të rehat e fundit vazhdoni të na përcillni në faqen tonë në internet në adresën europaelir.org. Na ndiqni edhe në rrjetet sociale, Facebook, X, Instagram dhe YouTube. Bashkë takohemi të premten ardhshme. Mirëmbëjtje.